Derisa Serbia vazhdon të destabilizoj beriu në Kosovës, ajo vazhdon e dhe fushatën kunder ushtrisë qilirimtarët Kosovës. I shkrerët e uqekës, Hashim Thaci, Kadri Veseli, ku Krasni e Regjep Selimi, ta shë e një vit e gjysëm pomba në paraburgim në Hagë, në nakuzat për krim e lufte, ku dyshojt se një pjesë e materialeve të prokuroris janë siguruar nga Serbia. Mbrojcit e tyre ligjor, ditë më parë, kanë dërguar një shkres të përbashkët në drejtim të zyres o prokurorit të specializuar, duke kërkuar që të shpalosen provat për cilat pretendohet se janë siguruar nga Serbia. Ekipet të mbrojtse të ishkrerve të UQK-s të akuzuar në hagë në form të përbashkët i kanë kërkuar zyrës së prokurorit të specializuar të urdhërohet që ti shpalos materialet që posedon nga Serbia dhe që synon ti përdor në procesin gjyqësor kundër krerve të UQK-s të cilët tashe një vite gjysë më pëmbahe në paraburgim. Kërkesa është dorzuar nga avokati Kadri Veselit Ben Emerson në emër të të gjitha ekipeve mbrojtëse në rastin Hashim Thaci dhe të tjerët. Për mes kësa i shkrese, ata kanë kërkuar zbulimin e prejardhje së gjdo materiali që zyra e prokurorit të specializuar e ka në posedim, origina e të cilit është ose duke të jetë Republika e Serbis, apo e ndonjë prej organeve ose institucioneve të saj të kaluara dhe të tashme në kërkesën me shkrim e cila është publikuar në faqen e dhomave të specializuara, thuhet se Serbia mbetet e angazhuar në një fushat të vazhdueshme dezinformimi kundër Kosovës dhe UQK-s me qëllim të destabilizimit të shtetit. Si pas avokatve të të akuzuarve, task forca speciale hetimore dhe zyra e prokurorit të specializuar kanë marrë një sasi të panjohur, por të konsiderueshme të provave për mes mardhenjeve të tyre bashkëpunuese me Serbin. Mbrojtja thot se synon të kundështoj provat të tila, por shton se zbulimi ofruar për mbrojtjen dheri mësot është i paplot dhe se zyra e prokurorit të specializuar nuk ka treguar ka shmëri për të qenë transparente në lidhje me mardhenjet e saj me Serbin dhe për të përmbushur kërkesat e mbrojtjes.